Kur u Zonja Osmani vjen prej Lidhjes Demokratike të Kosovës. Do të më pas parasysh këtë farë elementi na rritvan këtu përjetojmë. Aja vjen prej Lidhjes Demokratike të Kosovës. Një moment caktum, është ju ka bashku levizis vetë vendosje edhe ka ardhën pushtet. Rrethonat e fundit politike ose situatat e fundit politike, në më thonë, presidentja po e moni qëndrim i cili një farforme po mbështetet nga shtetet e bashkurat Amerikës. Përshkak se peshojnë si një person shumë ma konstruktiv se kryeministrin Kurti. Që mund të reflektoj, po. Po, e cila, dhe më thonë, në fakti ka disa procese përshkak se roli i presidentit në Kosovë nuk është simbolik. I ka jo. Disa kompetenca politikën jashtë, po. Cilat, dhe më thonë, mujnë me ndryshu situatën politike në vend. Nëse veç vjen puna deri aty. Me gjitha të dialogu, konstitucja ka vendosur. Edhe presidentja në këto raste është të regu ma, po shihet edhe një farloj, po vrejet, edhe një farloj tensioni? Thymje e raporteve mes... Pe vrejen këtë... Po vrejet kjo, absolut, po vrejet publikisht, po vrejet që është një thymje. Edhe mendoj që në fundit, presidentja Osmani, kësa jetë shpine vetë në LDK, mendimi jam personal. Edhe ju po mendoni që Zonja Osmani do të kthehet në LDK? Po nëse vetë jo, s'po ku orientimin e kon anej, për shkak se është vjen prej asaj shtëpie dhe i takon asaj shtëpie. Edhe normalisht që mundet me ndiku shumë në zgjedhje, domethënë me dëmtu kryeministrin Kurti.